Ouais, la louche. La louche. Ouais, la louche. Qu'au de l'échine, bre. Ah? Ouais, la louche. Kaba be. Hesin mara pa di ku ikile. Ola lep tuk bina ati ta orav dolojt. A di që njën kolon bashkë të dolojt kajtë e peshen. A pa valojnë sa shasi pi qëkot nat. Hes posht. Qka e ka bërë atë? Pa dala bo. A mun pa dhe mun bo bu dala, kës pas ka flet. E pa hadarda, hes zhërë posht. A bo be, ure ku morë me veti. Shka? Shka?